sipas fazave që ne kemi përcaktuar është gati. Pra kemi marrë masat që sipas gradualitetit që kemi vendosur të hapim këtë spital. Faza e parë do të përfshi hapjen e shërbimit të urgjencës kirurgjikale, hapjen e shërbimit ambulator, duke përfshirë sëmundjet interne, duke përfshirë shërbimin e kardiologjisë, shërbimin e neurologjisë. Do të funksionojë sipas një sistemi referimi, i cili tashmë është gati dhe për sa i përket ndërhyrjeve të planifikuara apo ekzaminimeve dhe shtrimeve të planifikuara, do të funksionojë pra si një spital i cili do të referojë për konsulta, ndërhyrje apo ekzaminime terciare tre rajone të jugut, por nga ana tjetër nuk do të përjashtohen edhe raste të cilat si pasojë e fluksit dhe ngarkesës që referohen në QST nga qytetet të tjera të vendit, të mundet pra të marrin shërbim në këtë spital i cili është parashikuar të ofrojë shërbim pra të nivelit terciar. Çfarë do të thotë? Do të thotë ndërhyrje apo ekzaminime apo konsulta të specializuara të një niveli që përfshin pra të gjithë specialitetet që aktualisht ky spital është projektuar të ofrojë. Do të kemi pra mundësinë që nga fundi i kësaj jave, pra nga data 27 maj, që është dita e enjte, të hapen pra zyrtarisht ky spital sipas fazave që ne kemi planifikuar. Data 30 qershor do të hapë shërbime të reja, duke filluar nga shërbimet e orelës, shërbimi i hemodinamikës, dhe gjithashtu dhe 30 korrik ku fillon edhe shërbimi i ortopedisë dhe traumës.